seri tjetër që quhet Numrat. Okej, si herë ne kaluam që bëm me shkronja ne kemi dhe me libër dhe me puzzle-a. Ne të fillojmë me puzzle-a. Dhe këto gjithë numrat janë anglisht. Ata që po na dekë që i din numrat në anglisht, i din. Kurse ata që nuk i din, do i tregojmë një ditë tjetër. Kurse nga ato fëmijë që janë nga një shtet që nuk e din numrat në shqip, ti mësojnë. Dhe ata që din shqip dhe din numrat deri. Shqip, i din. Dhe po i shikon për qejf. Okej, një. Një, dhe. Një elefante. Dhe gjim numrin. Dë. Dë jelë. Dë mace. Dë mace. Tre dele. Tre dele. Dhe të gjim numrin tre. Tre dë jelë. Katër tullë mbate dhe dashur miq. Dhe kemi numër 4. 4 yje. Tani ne kemi numërin 5. 5 zoqtë. 5 yje. Do se unë me gjatë që janë gjashtë dyje. Gjashtë dredhusha. Dredhusha që e këta. Okej, tani do majmë numrin 7. Shikoni, 7 dyje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4 plus 3, bëjnë 7. 7, 7, 8. Se gjithë të bukur. Okej, numrin 8, si që është mosha ime. Okej, numri 8, me 8 dyje, si mosha i me që jam 8 vjeqa? Nëndë aeroplanë. Nëndë aeroplanë. Nëndë nëse unë me nëndë që janë nëndë dyje. 8 plus 1, nëndë. Nëndë nuk e kemi numri 0, që që po majmë. Njëshi, me nëndësë këtu. Dhe përmoj numri 10. Vjet kërmi. Nëse kemi numër 0, kështu që bëra 10. Kemi 0 këtu që nuk kem fare yje. Okej, me puzzle i mbaruam. Tani kemi për të bërë libre. 11 bletë. 11 bletë zam. 11 topa. 11 topa plashe. 13 për kosa pilqe. Numër 14. 15 lukura. 17 papagaj. 18 pesht. 19 qërin. 20 pulumbace. Balona. 21. 21 pijame. 22 breshka. 23 lampa. 24 kungoj. Pizza. 25 pizza të shishme. Unë i adhuroj pizza të miq. Është ushimi preferuar. 30 libra. 35 makina.
20 limone. 20. Okej, dhe të një matë tjerë. Dhe këto janë aktivitetet të fundit që i ka për vaj. 25 yje. Dhe fundit është 50 gongje. Okej, miq, shpresoj të ju ketë pëlqyer kjo video. Shihemi në serinë tjetër. Mirupafshim.